pasumin të të zjazio të theksojnë pak edhe në qështë tjetër. Këto tre vitet e negocimit të Zotit të Kurti, çfarë ki pa mangësi në raport me ato që janë zhvilluar më herë? Çfarë është i ka mungu këti dialogu, kësaj mënyre ose kësaj taktike të negocimit? E para ka mungu konsenzus i mrash për këtë proces. Se dialogu si proces e ka pas një dalim Kosovë. Gjithë ne partit politike që jemi sot në pozitë, që kemë qeverit në kalumen, kemi pas konsensus e përgjete dhe kësë dialogu është i vetëmi mjetë. Ne jemi levizje pacore, rezistenca jemi pacore aktive ka që ne afirmume në botë, bëtë në kemi mëri rezultate, edhe tani mendojmë që dialogu është i vetëmi mënyrë me zhjetë problemet. Zotë Kurti nuk ka dhëmë konsensus për dialog, asë njëherë. Qofë si levizje fillimisht protestuse në rrugë, kundër dialogut për pavarësi në Vjenë, qoftë në situatën post-independente në Kosovë, duke kundërshtu dialogun dhe rolin e Serbisë në këto bisedime, mënyra se si e kam po, vetë emërtimi i levizjes dhe vendosje ka dalë nga kundërshtimi dialogut. Tani, Zoti Kurti është bërë mirë që ka hynë në logjikë të dialogut, të negocimit çështjeve të hapura me Serbi, dhe në ndë ne do të potencojmë që marrëveshja më e keqe e mundshme është kjo e 28 shkurtit në Bruxell, sepse do shumë Kosova me dhonë në qeverisjen e Abdullah Hotit për pak muj, ne arritëm i bindë partneret tonë që në Serbinë do të me qenë marrëveshje kristale qartë, mu largu parimi i ambiguitetit konstruktiv se që qujnë evropianë, një marrëveshje eksplicit, kristale qartë, cilën Serbia obligohet me njofë kufirin, suverenitetin, teritorin, kushtetutën. Dhe Kosova obligohet me regullu mbrenda saj në katër komuna në parimin e veçeverisës lokale, me shtu kompetenca dhe me i akomodu pakicat të dhafshën pushtetit lokal. Tani, kjo ka ndryshu, sepse nuk ka më ato parime, është një marrëveshje përkohshme, lënë problemet hapëna, dhe Zoti Kurti edhe më tutje nuk pe e thot pone fort. E ka një po të butë, për kundër që ka dërzu komendet në Bruxelles, një përfshi komendet, dokumente nuk i përmban komendet e tina, si t'il, si që thash, është së paku, është ndarje e mbrenshme, është krimi pushtetit tretë, kjo nuk kuptën që nuk është në kornizën kushtetuse.